Ndryshon masa e sigurisë për Fran Frokajn, arrest shtëpie pa policë. Gjykata e apelit në Shkodër ka vendosur masën e sigurisë, arrest shtëpie pa mbikëqyrje policore, për kryetarin e bashkisë Lezhës, Fran Frokaj. E njëjta masë sigurie është caktuar dhe për kreun e qarkut të Lezhës, Gjok Ndoka, dhe zëvendës kryetarin e bashkisë së këtij qyteti. Të tre zyrtarët janë pjesë e personave të akuzuar nga prokuroria për tjetërsimin e pronave shtetërore në bregdetin e Lezhës, kryesisht në zonën e njohur si Rana e Hedhun. Më herët, ndaj Frokajt ishin caktuar masa e sigurisë, arrest shtëpiak me mbikëqyrje policore.